Përshëndetje dhe mirë si u gjem shikues të nderuar edhe me këtë emision të radhës Provita. Si zakonisht jemi drejt për drejt, por sonte të ftuar në studion e Provitës ministrin e shëndetësisë dr. Arben Taravarin, me cilin do flasim si për sfidat, si për problemet, ashtu edhe për planet e tij që eventuale për zgjidhjen e problemeve aktuale e të kahmoçme të themi kështu në sektorin e shëndetësisë. Ministër, mirëserdhët në Provita. Mirëmbrëma, se vdje, mbas një kohë të gjatë, mirë se u gjeta dhe kënaqësi. Po, minister, minister i vjetër i ri, mund të quajmë kështu, kaluan tashmë 100 ditë, do të thonë qeveria 100 ditë, po thuaj se 4 muaj jeni minister, por nëse marim parasysh që edhe kohë më parë keni qenë një vit minister, besoj se keni pas mundësi që të detektoni, analizoni gjendje dhe t'i gjeni nëse mund t'i quaj anomalitë e sistemit shëndetësor. Në këtë kontekst, drejtoni një dikaster më të rëndësishëm në shoqërinë tonë, do të thon atë të shëndetësisë, shumë telashe, shumë probleme, shumë ankesa nga qytetarët, duke filluar nga problemet me terminin tim, problemet me leximin e imazheve, lëshimet e mjekëve, të cilat pastaj po përfundojnë gabimet e dini edhe vetë në mënyrë fatale e kështu me radhë. Por para se të ndalemi detajisht rreth sfidave, normal se keni pasur edhe sfida, premtuat shumë ndryshime, para se ndalemi aty, do doja dhe me thënë personalisht ju, si do e këshit filluar këtë emision Provita, rrëth sfidave dhe rrëth vlerësimit të juaj, pse të mos themi të shëndetësisë, se po që se na pyet një neve, do me thënë ne mund të kemi shumë ankesa dhe qytetarat, ju jeni minister, si do e këshit vlerësuar gjendje na është, aq kaotike, si që na duket neve, ose si që duket qytetarve. Mirë, sa për informatun, 2017 isha 100 ditë Ministër i Shëndetësisë, prej 1 qershori 2017 deri 10 shtator të vitit 2017, pas ne garova për kryetar komune në komunën e Gostivarit, dhe atje i kalova 6 vjetë e 7-8 muaj, duke qenë kryetar komune, dhe tash në 23 qershor u zgjodha për së dyti Ministër i Shëndetësisë, dhe deri tani i kam bërë 4 muaj si Ministër i Shëndetësisë. Normalisht, sa për mua personalisht, më mirë dhe ishte 2017-ën ta vazhdosha punën time si Ministri Shëndetësisë, por ashtu ishin rrethanat dhe vendimi im, së bashku me shokët, ishte që të garojmë në Gostivar dhe fituam në ato zgjedhje lokale. Në rregull, po. Tash rikthehemi në shëndetësi, që është shumë e rëndësishme. 2017-ën gjendja e shëndetësisë ka qenë shumë më e mirë se sa tash. 2014-ën, pasi mund ta vlerësojmë mbas 4 muajsh. Me gjithse dhe atër përtuaj se ankesat e njëta ka qenë drego. Edhe atër kishte shumë probleme, por jo si tash, pse e them kështu, sepse COVID-19 në vitin 2020 dhe 2021 e tregoj atë që e thonim ne në 2017. Pasoja do i shofim më vonë. Absolutisht, po ne e thamë se sistemi shëndetësor dhe në përgjithësi sistemi shtetëror këtu është i devastuar. Po sa qërish sistemi shëndetësor. Të më thënë i degeneruar totalisht. Dhe ju pritni çdo gjë të ndodhe në këtë sistem ku ka një kaos i paparë. Çfarë duhet bërë? Kjo është sfida jonë që të mundohemi në vitet që janë para nesh, në 100 ditët e parë, në vitin e parë, në vitin e dytë, dal nga dal të mundohemi të përmirësojmë sistematikisht lëshimet dhe disfunksionalitetin e sistemit shëndetësor. Dhe çfarë bëm? Me njerë hyrëm punës. Si Ministër i Shëndetësisë bashku me ekipin tonë në Ministrinë e Shëndetësisë, puna e parë ishte ligjin për nga dy drejtorë. Ju e keni parasysh 2017-ën, edhe atëherë unë nisa ti shkarkoj drejtorët ekonomik duke thënë se s'na duan, nuk i duhet sistemi shëndetësor, çdo institucion shëndetësor të ketë nga dy drejtora. Dhe për 2 javët e parë të qenurit ministër, me njëre propozova ligjin për ndryshimin e drejtorëve, do të thonë çdo klinik të jetë të ketë vetëm një drejtor, jo një drejtor mjekësor edhe një drejtor ekonomik, për shkak të racionalitetit, për shkak të funksionimit më të mirë të njësive, posaçërisht të klinikave, sepse bëhet fjalë për 40 organizata apo institucione shëndetësore që kishin nga dy drejtora. Çka nëse eventualisht më vonë efektet do janë domethënë negative, sepse megjithatë kanë qenë me në shkrim të lidhur dhe ndoshta çdo kush më ka bërë. Ndoshta është edhe gabim edhe mund edhe mund të jetë gabim, veç unë ju tregoj se para ky sistem i funksionimit nga dy drejtora u vendos në vitin 2007. Atëherë ka qenë pushtet VMRO-ja dhe PDSH-ja. Në atë pushtet ka qenë Imer Selmani, ministri i shëndetësisë.
këto vite, 10 vite, deri 2017, më tregua se para 2017-ës, qendra klinike integrume funksiononte shumë më mirë se sa qendra klinike ndarë në 32 njësi. Dhe kjo përvoj 10 vjeçare e disfunksionimit, e krijimit të borgjeve më shumë se sa që është krijuar më parë, të sjellë deri te konstatimi se duhet miren masë, duhet të veprohet në këtë drejtim, dhe arritëm që në parlament në procedurë të rregullt ta kalojmë ligjin ku redukohen drejtoret e dy fisht, do të thonë mbetet nga një drejtor, dhe kjo nuk përfundon këtu. Ne vazhdojmë më tutje. Vazhdojmë dhe grupi punës... Në qka më tutje, ministër, kur... Ja, sjerë. Vazhdojmë më tutje në integrimin e qendrës klinike. Do më thënë, mendoj, dhe mendoj me ekipi jonë, dhe kjo qëndron edhe në programin tonë, se qendra klinike nuk duhet ketë 32 drejtor. Do më thënë, atë qendrë klinike në Shkup, 32 klinika, nga 2 drejtor, janë 64 drejtor. Ato 32 klinika kanë nga 5 antar të bordi drejtuas dhe 160 antar të bordi drejtuas. Çfarë planifikojmë tash? 1 janari të vitit 2026, do me thonë prej tash 15 muaj, planifikojmë që qendra klinike të ketë një bord drejtuas. Vetëm 3 ose 5 drejtora, njëri tjetë drejtor general, një drejtor për degët kirurgike, një drejtor për degët ekonomike, një drejtor ekonomik dhe një drejtor i drejtësisë. Për çështje juridike. Kështu që bord do ketë vetëm një bord. Prej 160 antarëve mbeten 5. Prej 64, 32 drejtorëve mbeten vetëm 5 drejtor. Kështu që i bashkojmë të gjithë i integrojmë praktikisht klinikat në një qendër klinike, sikur që është në tërë botë. Askundi në botë, askundi në Europë nuk ka që një qendër klinike të jetë ndarë në 32 njësi. Përsëri klinikat do të ekzistojnë me drejtorin apo përgjegjësin e asaj klinike, por nuk do të ketë këshill drejtues, nuk do të ketë këtu tem blerje aparatesh, sepse na ndodhte një disfunksionim i hatash. Për shembull, bëheshin shpallje për dorezat. Në një klinik blehen për 5 denar, në një klinik tjetër blehen për 2 denar, në një klinik të tretë blehen për 20 denar. Tash si qendër klinike si një njësi probabiliteti është shumë më i madh që blerja të jetë më e lirë, sepse blehet në sasi më të madhe. Kështu që këtu ishim të vendosur dhe ne vazhdojmë me integrimin e qendrës klinike. Shpresojmë që del ashtu siç po tashmë, thoni dhe se nuk do jetë, domethënë një ne kemi projektu, vetëm lejon edhe një minutë. Domethënë ne e kemi nis grupin e punës për të integruar qendrën klinike dhe jo vetëm kaç. Çdo kundin, çdo qytet ku kemi shtëpi të shëndetit, edhe spital përgjithshëm edhe këto dhe t'i bashkojmë me një spital. Do të thonë, çdo qytet do ketë një institucion shëndetësor, jo shtëpi e shëndetit, diçka tjetër, po spitali përgjithshëm, vetëm një institucion shëndetësor i përgjithshëm do të jetë në çdo qytet. Dhe përveç kësaj, besoj se bisedojmë edhe për regionalizimin apo rajonalizimin. Po, definitivisht edhe në atë aspekt, tham fillimisht të ju vlerësuat edhe atë mendimin e ju se në çfarë gjendje është shëndetësia. Ne presim, domethënë, nga ju, si qytetarë të gjithë, që të na ofroni shërbime cilësore aty ku jetojmë, sa më afër, nga se jo vetëm jo, do me thonë që dhimi gjitho qeverie deri tani ka qenë që shërbimet mjekësore qytetarët i marin sa më afër ku jetojnë. Nga kjo këndvështim ju, nisët vetë vendosët të lisni për çështjen e drejtorave, por ne doktor kemi një problem tjetër që është edhe tash, aktual, i ke mjekve. Personalisht njoh shumë mjek të rinj të posa diplomuar që duan të përgatitem, më veç mësojnë gjuhët e huaja për t'ju ikur nga këto. Ashtu është. Kemi mungesë të mjekve, kemi mungesë të caktimit të termineve. E kështu me radhë, që do të thotë çfarë bëtë ju? Ashtu është. Ose s'paku çfarë po planifikoni në këtë drejtim që të i... Jo, kemi bërë, konkretisht kemi bërë, edhe unë ju tregoj tash, do me thënë, po, sistemi mjekësor në qendër e ka pacienti. Çdo gjë që bëhet, bëhet për të marë shërbime cilësore pacienti. Pacienti jemi gjithë ne, edhe mjekët, edhe qytetarët, edhe çdo kush është pacient, aktual ose potencial. Kështu që çdo gjë që bëhet në sistemin shëndetësor bëhet për cilësinë më të mirë të shërbimeve mjekësore. Është e vërtetë se shumë mjek na kanë ikë dhe vazhdojnë të ikin. Një prej problemeve kryesore për ikjen e mjekëve ishte për shembull specializimet të cilat mjekët i mirnin privat. Mund se jemi ndër shtetet e ralla në Europë, mund se edhe në botë ku kemi specializant privat. Dhe problemi specializantëve privat ishte se ato e marrin specializimin vet, e zgjedhin,
e paguajnë. Edhe kogja mirë. Mbarojnë, mbarojnë specializimin dhe ato e në kandidat potencial për të ikur nga vendi. Çfarë bëm ne? Jo çfarë do të bëjmë. Çfarë bëm? Këto 100 ditët e parë, solëm vendim qeverie. Vendim qeverie që 600 specializantët, të cilët i kërkojnë të drejtat e tyre, që 10 vite, jo tash, 10 vite është ky problem, protestojnë, bën kërkesë te ministrat, bën kërkesë te kryeministrat. Edhe para ministrisë juaj, edhe te kjo. Para se të vim ne. Mbas i erdhëm ne, takimin e parë u takum, takimin e dytë ja dham dorën njëri tjetrit, se e zgjodhëm këtë problem. Domethënë 300 mjek specializant privat, të cilët janë kandidat potencial për tik nga vendi, deri vitin e ri ne duhet t'i punsoj. Dhe 300 tjerë në vitin e ardhshëm, bashkë me mjekët specializant privat, i vendosëm kriteret. Tham, kush prej këtyre 600 hyn të parit? Dhe konstatimi i përbashkët ishte ato të cilët janë nga përfundimi i specializimit, do më thërë në që fëse është vitin e 6 specializimit, vitin e 5, 4, 3, këto kanë privilegjë. I dyti, kriteri i dytë, ato të cilët janë në brendi, do më thërë mos jetë shkupi, në shkup prapë mirë qëndronë me mjekët. Brendia e shtetit ka munges më të madhe. Dhe e treta, kriteri tretë që e përcaktum së bashku, ishte nota mesatare. Do më thërë, ne deri vitin e ri duhet të sistemojmë 300 mjek specializant që s'ka ndodhë në ndonjë qeveri këto 31 vite, 300 mjek punsojnë me njerë edhe 300 tjerë për 6 mujtë e arqë. Gjësej vetëm 600 i kemi? 600 janë privat specializant. Ne në ndërkohë kishim... Që ne kemi edhe specializant që nuk janë privat, që ka me ta? Ato që nuk janë privat, ato specializojnë për ndonjë spital, ose për ndonjë klinik, basi e mbarojnë specializimin, kthehen në punën e vetë, aty ku është i punësuar. Por ne kishim deficit të madh të mjekve, posaçërisht në brendit të shtetit. Në Tetov, në Gostivar, në Kërçof, në Shtip, në Strumic, në Djevdjeli. Çfarë bëm? Me këtë, edhe mjekve i lidhim mjekët për nesh, u themi rinin shtet, ja punësim, edhe u mundësojmë klinikave ku ka munges të mjekve, ti plotësojnë ato shprastira. A dojnë mjaft këto 600? Nuk janë mjaft. Do të duhet e ende më shumë, por çfarë bëjmë? Ne kemi disa specializime që janë shumë deficitare. Dhe kemi specializime që i kemi tepër. Tepër specialistë atyre lëvnive. Për shembull, kardiologji ne kemi për kardiologa, specialist në Maqedoni, kemi për 50 vitet e arshme. Kirurg plastik, kemi për 20-30 vitet e arshme. Kirurg abdominal, kemi plot. Çfarë na mungon? Radiolog skem, onkolog skem. Radiolog, anesteziolog, patolog. Patolog, pas në qëfar s'kemi, onkolog s'kemi, s'kemi mjekësis punës, nuk kemi infektolog, nuk kemi epidemiolog. Qëfar bëm strategi si ministri? I thirëm të të tre fakultetet e mjekësis në Maqedoni, Shtipin, Tetovën dhe Shkupin. Ullëm me dekanët e fakultetet. Qëfar na mungon neve? Edhe konstatum se ka 10 specializime që janë prioritet, top prioritet për shtetin. Patologjia e para, onkologjia e dyta, radiologjia e treta, anesteziologjia e katërta. Çfarë strategji e bëjmë? Bëjmë strategji që tash, specializime, sepse Ministeri i Shëndetësisë i mundëson specializimet. Ne çfarë bëjmë tash? Ne do japim numër më të madh të specializimeve. Për çdo spital kemi skenu, çfarë ju duhet. Në qoftë se për shembull Manastir u duhen më shumë patologë, do ketë specializime 4 patologji. Në qoftë se u mungojnë radiologë, do ketë 4 radiologa, vetëm për atë spital. Njësoj për Tetovën, njësoj për Kërçovën, njësoj për gjitha qytetet, dhe kështu do të mundësoj, ato specializimet që i kemi mjaftueshëm, ato do të japim nga 1-2, jo më shumë. Dhe këtë e kam kërku prej dekanve dhe kemi ratë dakord që mos hapen specializime. A i pyetët të mjekët ata që janë specializim, se duan apo jo, se i vje si një farë loj kushti apo jam gabim? O këtë o privat vëndëni? Ne bëjmë moratorium, 1 vjeçar, 2 vjeçar, për ato specializime që i kemi shumë. Ama nuk i lëm pa hiqë. Për sëri dhe japim 2-3 vende shumë pak. Në qofë se japim 50 specializime patologi, dhe japim kardiologi 3. Gjithashtu dëshovim edhe çfarë është kërkesa e mjekve për privat në qofë se ka specializim. Aty për sëri dhe insistojmë që këto specializime deficitare t'i plotësojmë. Tash nuk bëjmë zgjidhje për afat shkurt. Afat shkurt, për afat gjatë. Po, kjo është zgjidhje afat mesme dhe afat gjatë. Minister, larguat mjaftë persona, personel mjekësor, po sa erdhët ju në kontrat në vepër?
Nga ana tjetër paralajmëroni pusimet. Tash çka me këta? Që kanë qenë ndoshta me vite të tëra aty, aty për aty u larguan sa mund të them lirisht brenda natës. Unë dua për opinionin ta sqaroj pa mos përdor as pak politik. As që kemi ndërmend politikën e ministrit të shëndetësisë këtu po flisim po. Disa prej personelit mjekësor të mesëm posaçërisht kishin kontrata deri 1 qershor. Disa kishin deri 1 korik, disa deri 1 gusht, disa deri 1 shtator. Un baron kontrata, kjo nuk e lidh drejtorin që pa tjetër duhet të vazhdojnë kontratat. Disa edhe janë largu, sepse ka pas të punësuar me kontrata në për klinika dhe në për spitale që aspak nuk kanë shku në pun. Që kanë punu dikun tjetër dhe kanë tjenë këshiltar në për klinika, që nuk është regull, ta marrin rogën e dytë ose tretë. Ka pas njerëz të cilët kanë tjenë jo kompetentë. Nuk kanë punu ashtu si duhet. Ka pas edhe kompetent që janë larguar, doktore, edhe kanë qenë në gjithë shka në regull. Ka pas disa, shumicën prej atyre, ua kemi zgjat kontratat, kemi vendim qeverie për ndales të punësimeve. Mbledhjen e dytë të qeverisë. Po ju jeni në qeveri, çka do bëni në këtë drejtim për të punësuar dhe për të mbajtur, doktor, minister? Mua vjen keq që ish ministri, Fatmir Mexhiti, ka propozuar në dhjetor të vitit 2023, në qeveri, se pa emra, ju lutem, meqense nuk janë këtu, po, rregull, po. Ka propozuar që 1200 njerëzit që janë me kontrata në shëndetësi, t'u jepen vendime automatikisht. Dhe nuk e përmendi. Një prej ministrave është ngritur ka thënë s'ka shans, nuk kalon kjo. Nuk duhet të punsoj, nuk duhet të mirë ndihmë. Mirë, ju çfarë do bëni? Falem çfarë ka qenë? Çfarë do bëni ju tani? Është keq për dor. Ka njerëz 80, 90, 10 vjet, 70 i kanë mbajtur me kontrata, nuk ju kanë dhënë vendime. Ne çfarë bëjmë? Ne jemi në marrëveshje të sipër. Besoj se shumë shpejt do të kemi marrëveshje me financat. Kur? Trafërsisht. Besoj këto 2-3 javë. Mos harroni se viti i ri shumë shpejt po vjen dhe pastaj prap do ju kemi në provita. Deri vitin e ri ne planifikojmë, nuk është definitive, po me shumë gjasa, 1250 punësum, personeli mjek, mesëm mjekësor, kryesisht njerëzit të cilët janë punësuar. Më thënë, 95% për këtyre që dhe marim vendim, nuk e kemi punësune. Aty kanë tjerë me kontrata vite me ratë. Edhe ato njerëz janë gjuna, duhet të marim vendime. Do të mundohem, besoj se kemi mirë kuptim për finansave. Por në lejoni për 10-15 dit maksimum, unë do të dalë publikisht dhe do të shpalos këtë, se deri në fund vitit, këto me kontrata marim vendime. Që është një hap do ju mbajmë për i madh për shëndecim, për ministrin për shëndecim. Imaginoni, 1200 personel të mjekës, në mes, që kanë kontrata, nuk i punsoj unë 3, që janë me kontrata, dikush nuk ju ka dhonë vendime, plus 300 mjek privat këtë vit, 1500 të punsuar në servisin publik, në shëndecim publik, e unë mendoj se është një numër i jashtë zakonshëm për 6 muajt e partë të një qeverisje. Ministër, jemi ende në muajin rosë. Është e domosdoshme, domethënë, të theksojmë këtë çështje si problem në vete edhe ata i ka hmotëshëm, por ja, ju jeni tani minister, juve ju ta konë tip një përgjigje. Muaj Ros, nga njëra anë bën i thirje që ti bëjmë kontrolet me ko, gjitha analizat për parandalim, nga anë tjetër, s'mund gjendim termin për një ultrazo ose një eho, s'mund kemi termin për rezonancë magnetike, po edhe si kur të kemi fatin në këtë mënyra, po tjetër s'ka kusht i lexon. Çfarë në këtë drejtim jeni duke bërë? Definitivisht. Shumë pyetje, mirë, faleminderit që ma parashtrove. Do me thënë, ketë të drejtë, ky është muaj i rosë, muaj i sensibilizimit për parandalimin e kancerit të gjirit, dhe Ministria për Shëndetësi ka marrë një sër aktivitetesh edhe në nivel republikan, po edhe në nivel lokal. Në shumicën e komunave kemi pas aktivitete të ndryshme për të sensibilizu, dhe atje ka ordinanca edhe të cilët kanë marrëveshje me fondin, po edhe shtetërore, ku ka mamografi edhe eho të gjirit, dhe kemi mundësu që një pjesë e këtyre të decentralizohen. Në Shkup është e vërtet, lista e pritjes është relativisht, tem kështu, ma e prolongume, por jemi lider në rajon dhe në Europë me kohë më të shkurt që presim pacientët tonë. Po, po, ne me numër jemi më të... Po, ta shpejt promovuar... Më të vegjel do të thotë, si popullat jemi numër i vështë, mund të krasohemi me vendet e vërbjani, lutë e minister. 1.5 milion, por koha e pritjes të ne, për shembull, magnet rezonans në shtetet mesatarisht, në çdo shtet evropian, është dikundi 2-3 muaj, përveç rastve që janë super urgjente. Të ne,
lista e pritjes për magnet nuk është më shumë se një muaj. Problemi kyç dhe kryesor është leximi i rezultateve. Pse? Sepse thash kemi deficit të radiologëve, anesteziologëve, patologëve. Ju thotë se keni gjetë zgjidhje, po nuk po funksionon. Dëgjoni, këto zgjidhje, këto propozime që i japim për punësimin e specializantëve. Kjo nuk është zgjidhje ad hoc, me njëre e zgjodhëm problemin. Ne tash planifikojmë ta implementojmë paksin. Është një mjet informatik, them kështu, ku centralizohet radiologjia. Çfarë bëjmë me këtë? Ku do qoftë, pacienti të incizohet. Në qoftë se s'ka radiolog, shembul në struk. Rezultati mundet me njerë arin në sistemësh edhe në shkup. Dhe ne mund t'i motivojmë dhe do t'i motivojmë mjekët të cilët janë të gatshëm dhe kanë kohë më shumë për të ulur, për të lexuar rezultatet dhe njëkohësisht pacienti është tash në struk, mjeku në shkup mund t'ja shkruajë rezultatin dhe me sistemin digital e pranon rezultatin. Kështu që jemi duke punuar dhe besoj se deri nga fundi ashtu, vitit. Ashtu si thoni bie 24 orë radiologët punojnë doktor. Jo, minister. Do duhet. Si do ja bëjnë se jo po thoni po do i motivoni po ja që nuk mund t'i gjejmë radiologët. Jo, radiolog rënë të zgjinden. Nuk mund t'i sepse ka deficit, por në qoftë se paguen ekstra për lexim të rezultateve, unë mendoj se të ketë njerëz të cilët janë të motivuar, janë të interesuar që edhe mbas dite, edhe ato do shkojnë shpenzim të fondit të shëndetësisë, fondi i shëndetësisë i paguan. Jo të pacientit, ju lutem, por se jo, shumë lehtë është paguan por, pacienti, mund të jemi edhe vende të tjera. Në qoftë se spitali nuk mund ta bëjë leximin, okay. Pagesa që fondi duhet t'ia dërgojë spitalit në struk, do t'ia dedikon spitalit ku lexon. Shembull, 8 shtatori, një radiolog e ka lexuar rezultatin për spitalin e Strukës. Kështu që në qoftë se arrim ta bëjmë shpalljen deri në fund vitit për pak sistemin, për sa kohë do të duhet pastaj që ta bëjmë një gjë. Po besoj se maksimum 6 muaj. Nga në qoftë se mbarojmë nga fundi i vitit, besoj se në fillimin e gjysmën e parë të vitit të ardhshëm të fillon të funksionon dhe kjo do të revolucionojë në shtet. Ju përmendet vetëm për rastin e radiologëve se do i motivoni, mos harroni se edhe mjekët nuk janë të kënaqur me kushtet, me pagat në të cilat punojnë. Dhe këtu do të thotë bie një farë lloj trekëndshi, pacient jo të kënaqur, mjek jo të kënaqur, personel mjekësor jo të kënaqur dhe po pëson në një mënyrë tjetër pacienti. Kërkojnë vazhdimisht rritjen e pagave. Sa kjo ka të bëjë ndoshta pastaj pak e shkuptime, po është një problem që flitet, apo e përflitet edhe korupcioni, edhe rushfeti, edhe blerja e termineve, krevatit e kështu me radhë. Si do e zgjidhni ju këtë çështje? Dhe a mendoni se ekziston një gjë e tillë? Të gjithë sindikatat e shëndetësisë, me ato jam takuar 2-3 herë, ka një propozim prej atyre për një kontratë kolektive për shëndetësi. Jemi në negociata, unë jam shumë optimist se zbashku me kryeministrin së shpejti, kur them së shpejti për 2-3 javë përsëri, do të ulemi me sindikatet e shëndetësisë dhe do të gjejmë një zgjidhje që është afatgjate spaku 10 vitet e ardhshme, mos përmenden rrogat e mjekëve, infermierëve, tekniku tjetër shëndetësor që punon në sistemin shëndetësor. Pastaj edhe mjekët familjar gjithashtu, edhe ata stomatolog, edhe ginekolog, gjithë kanë ankesa dhe kërkojnë rritjen e pagave. Kështu, në qoftë se mundet dal ngadal. Problemi më thatë që vetëm 45 minuta i keni, kështu që problemi më të madh e kemi me personelin e mesëm mjekësor realisht. Standardet europiane janë për 2 pacient ket një motër medicinale. Te ne mesatari është për 7 deri 8 pacient një motër medicinale. Ju vetë keni qenë doktorë edhe në klinikë punoni edhe dini sa motër keni. Prandaj vetë fakti që e dini duhet të keni zgjidhje. Vazhdoj të punoj çdo të mërkurë si mjek dhe prandaj 1200 motra, teknik dhe punonjës tjetë në shëndetësi, do më të punonjësit të mesëm mjekësor, në qovë se e bëm këtë 1200 punësime, kontrata që janë, të japim vendime, automatikisht hapen 1200 vende treja për kontrata treja. Por këto ta që bëjnë kontratat, dhe besoni se ky numër është më një numër relativisht i mirë. Jo se do t'i plotësojmë standarde dhe kërkesat europianet të temë, por është një boost i mirë, një ndihmës e mirë për sistemin shëndetësor. Po. Mjekve, se po. Doshta mos po qetësohen edhe mjekët. Ja, ju tregoj se marrin më me seriozitet kontrollën e pacientëve. Në qoftë se arrim ta nënshkruajmë, a un jam shumë optimist se ta arrim, ajo do të jetë shkall-shkall, jo me një herë të rritem, po gradualisht, mendoj se kemi një zgjedhje për një dekadë të ardhshme të personelit mjekësor. Nuk them vetëm të mjekëve. Gjithashtu ja ekskluzivisht sot ta tregoj se jemi duke negociuar dhe duke biseduar
që prej 1 janarit edhe kapitacioni për mjekëtam të rritet. Tash është 75 dukët? 70 ose 75 denar. Sa do jetë? Po, besoj se do të arrim 100 denar, që do jetë motivimi mirë, por jo vetëm se u arritim kapitacioni, do të bëjmë kërkes prej atyre për disa programe preventive. Shumë me rëndësi është që kjo qeverit punon sa më shumë në preventiv. Ne argjojmë shumë pare, si shëndetësi, në shërim, në kurim. Shumë pak pare, argjojmë në preventiv. Ku zakonisht vendet evropiane, se ju shpesher keni ju vetëm ju, për çdo mjek thonë, krahasojnë vendet evropiane në preventiv harxojnë më tepër. Dëgjoni, sot isha me një profesor të ginekologjisë dhe bisedonin për Slovenin dhe për Maqedoninë. Për shembull për uterusin, për karcinomin e uterusit. Në Sloveni operohen prafërsisht 16, se banorë Slovenia dhe Maqedonia janë prafërsisht njësoj, 2 milion. Në Maqedonia operohen mbi 300 gra me karcinom të uterusit. Edhe kjo është problem serios. Ato kanë arrit 16 në vit të kenë për operacione vetëm për shkak të programeve preventive. Prandaj duhet seriozisht mendojmë. Me preventivën tash harxojmë pak më shumë pare, por në afat të mesëm dhe afat të gjatë kursim edhe shëndetin e pacientëve, po kursim edhe shumë para të cilat pasi mund të investojmë për sërish në programe të reja preventive. Prap do ju pyes, nuk më përgjigjet, si do e luftoni korrupcionin eventual, pa keq kuptime. Do të kemi se jo të gjithë janë aty, tash nuk është në rregull të futen domethënë gjithë mandatet apo. Unë do të generalizoj. Nuk po generalizoj, po ja, ka. Unë vazhdoj të mendoj se mbi 90% të mjekëve janë të pakorruptum. Rrogat tash janë relativisht mira. Kur ta kemi edhe Marveshje, nuk do të shkupsojnë, po është problem. Kur ta kemi edhe marveshjen e re kolektive, unë publikisht e them se do të kemi aksione për luftë kundër korrupsionit në shëndetësi edhe terciare, edhe sekundare, edhe primare. Po na lejoni kohë, duam që të kemi të gjitha gjërat të faktume, dhe kur të veprojmë, së bashku normalisht me organet e hetuesisë, atëherë të kemi edhe njerëz të cilët dënohen, të cilët janë. Ja, tash kemi edhe rastin e fundit, fatkeqësisht që vazhdimisht edhe ndoshta nuk është në rregull ta përmendim, po ja foshnja, po 14 muaj që vdiq dhe tani janë 2 mjek. Nuk janë 2 mjek, po janë 4 mjek. E jo tani po, okay? Janë 4 mjek, 2 mjek nga Spitali Kozdes dhe 2 mjek nga Spitali Klinika Universitare e Pediatrisë. Ministria e Shëndetësisë tashmë ka sjell konkluzionet se ka pas gabime sistemore, gabime teknike dhe ka pas gabime apo jo lëshime profesionale. Si do bëni tani që të mos kemi ne tashmë kemi propozim konkret, propozim konkret e cila dërgohet në odën e mjekëve, sepse ne rastin e kemi dërguar, edhe prokuroria ka kërkuar materiale, prokuroria dhe në odën e mjekëve ato na kanë kthyer se ne duhet vendosim, ne tash dalim me propozim konkret, propozimi ynë do të jetë që përkohësisht u miret licenca këtyre mjekëve për një periudhë të caktuar, në ndërkohë këto mjek të edukohen dhe të punojnë nën përcjelljen e mentorëve dhe mandej kur të konstatohet se janë të aftësuar dhe nuk ka gjasa më për të bë lëshime të tilla, të mund të kthehen në punë, po përsëri këtë në fund e vendos departamenti etik i odës së mjekëve. Kthehemi tek telashet tjera. Po edhe masa disiplinore në ndërkohë e keni lajmin, masa disiplinore veç që janë marrë prej drejtorit të klinikës pediatrisë. Po. Minister, duke filluar nga mungesa e veturave për ndihmën e shpejtë në poliklinikat e dini në shtëpinë e shëndetit, kemi mjaft telashe, mjaft mjek të cilët ndoshta edhe janë në para përfundimit të studimeve aty angazhon ose mjek të rinj. Nga ana tjetër kemi problemin edhe me pyetjen, po them, milion që qendrën e riklinike. Kemi probleme me parkingjet në qendrën klinike. Kemi probleme me spitalin klinik të Tetovës, u filluan në ca investime, nuk di tash, u tërflejnë, jo. U përfundua. Nuk di, nuk kam qenë, ju jeni këtu për të na informuar, spitali i Kërçovës, pastaj kemi edhe shumë godinat vjetra të klinikave të cilat o duhet të renovohen, o çfarë do bënin këtë? Keni ndonjë plan afatgjatë, sepse çdo ministër vjen me një projekt vetin dhe pastaj po lëshohen, po harrohen ato projekte dhe ne ende jemi pa qendër të re klinike. A e dini se më veç godinat jashtëzakonisht janë vjetra, jo funksionale. Ekskluzivisht se në qeveri e kemi kaluar edhe
se parkingu ishte problemi matë në tjene në klinike në Shkup, në Nateres, dhe tashmë e kemi kalu në qeveri dhe së shpejti bëhet shpalja për garaja me kate për veturat, prej 800 vend parkimeve që i kemi në tjene në klinike, besoj për 6-7 muajt kemi 1600-1800 vend parkime në tjene në klinike. Që do të mundëson të gjithë. Në atë vend, ku gjindet momentalisht parkingu, apo? Në atë vend, po dhe ketë në disa vende. 6-7 muaj dhe ata fatë. Po, shpalljen të bëjmë edhe në basa saj, duhet obligohet, ai që e fiton punën, do tjetë partneritet privat o publik, për 6 muaj duhet të përfundon punën, dhe të kemi plus 800-1000 vend parkime të reja, që është një arritur që bisedohet që 10 vite, po se shbë kjo. A ju dhe me ta nuk po planifikoni të kemi ndo një qendrë të rej? Leoni të ashtë të tërë. Do me të në qendrën klinike nuk e kemi paratit, sepse për vitin e arshën nuk kemi mundësi financiare. Nuk kemi mundësi për 2025-ën, unë zdua të them diçka që s'mund të bëj. Çfarë kemi premtu për vitin e arshën? Për vitin e arshën kemi premtu dy spitalet që janë shumë të rëndësishme për Macedoninë. Një është spitali klinik i Shtipit, i cili ka filluar me ndërtim në qofë se zgaboj 2010-ën apo 2011-ën, dhe e dytë është spitali përditshëm në Kërçof, i cili, imaginoni, ka fillu të ndërtohet në vitin 1996, para 28 viteve. E dim, gjithat e minister, si dojmë bëni, dojë regulloni, apo jo, jo gjelën edhe ju ashtu, ose vetëm do premtoni edhe pas taj. Ne vitin e arshëm do të fillojmë, ti riparojmë këto dy spitale. Investimet kapitale në shëndetësi, për ne janë të rëndësishme këto dy spitalet. Me investitor, do të kërkojmë, do të jetë zdu të paralajmëroj, po do kemi investitor besoj shumë serios me cilët do të kërkojmë që ta testojmë vetë vetën me këto dy spitale. I vendosim kusht vetë vetës për 2 vjeta mund të i krymë këto dy spitale, Shtipin edhe Kërçovë. Në qovë se arim vitin e parë, kjo është viti arqë, që të fillohem punimet atje dhe të arim deri dikundi, atër nga fundi vitit të arqëm do të ta hapim temën e qendrës klinike të re për Shkup. Do të tani mos presim në një ndonjë. E do mos do, a çdo ministër që ka erdhë ka premtuar e bëj qendrën klinike kërkush se ka bë. Edhe ne zduam ta themi atë, edhe mos e bëjmë. Më mirë të vonohemi, po kur të jemi të gatshëm, kur ta shohim se dinamika e punëve në këto dy spitale, Shtip dhe Kërçov, shkon mirë, atëherë e paralajmërojmë nga fundi vitit të arshëm, mund të paralajmërojmë ndërtimin e spitalit klinik. Për këtë kemi 2-3 lokacione, është investim kapital që kushton dhe që Shkupi apo Macedonia e ka të domosdoshme për 50-100 vitet e arshme të ketë një qendër klinike ekskluzive të cilën e meritojnë qytetarët e Republikës Macedonisë Veriut. Presim? Në qofë se si minister ari vetëm të fillojmë punimet, unë do të isha njeriu më i lumtur këtu. Në Tetovë e përmendët. Në Tetovë, jo që s'kemi bë asgjë. Për 100 ditë unë ju numroj disa gjëra. Ashensorët në Tetovë përmenden prej kur? Tashmë ato punojnë, funksionojnë në Tetovë. Apo 10 vite përmenden ashensorët. Tash funksionojnë, përdoren prej pacientëve. 2. Kulmi i spitalit Tetovës 3-4 vjet rrjedh. Mirë ato, nuk nisën kohën para se të vini ju në qeveri, duket ishte e gjithë. Ka nis prej para 3 vjeç, po si jo mbo. Jo mbo tash. E, kulmi i spitalit Tetovës nisën prej nesh dhe përfundon prej nesh. Për 110 ditë. Dhe reparti internos në Tetovë ka nisë para me, tash i përfundum, dhe tash jemi në projektim të repartit pediatrik në Tetovë. Gjithashtu, jemi duke menduar seriosisht, për një godin të re në spitalin klinik të Tetovës. Për? Komplet një ndërtesere. Aty do të jenë vendosur disa reparte, sepse Tetova si qendër klinike për komplet zonën e Pologut, unë mendoj se e meriton edhe një godinë, edhe një ndërtesë. Shkojmë me telashe që i ka shtëpia e shëndetit ose mungesa e veturave për ndihmën e shpejtë. E dini që nëse nuk gaboj vetëm Shkupi kemi 6, do njerë thonë 7, do njerë 6, njera punon, njera s'punon, njera funksionon e kështu me radhë. Me të vërtet problem në vete, doktor?
Jo, minister. Kemi problem serios, po nuk janë 6-7 vetura, janë më shumë, në qofë se zgabit 13-14 vetura. 13-14 varet për çka përdorën, ku po, për këto që janë për ndihmën e shpejtë, alo, ndihma shpejtë, unë e di se janë 6-7, po për shkup. Unë me sa e di, janë mbi 10, po ja, e lëmë. Po edhe ato nuk janë, nuk mjaftojnë. Nuk janë tamam, duhet ende, dhe këtë vit nuk mund të bëjmë për shkak të buxhetit, të cilin e kemi deficitar dhe të kufizum. Por, jemi me një projekt shumë të rëndësishëm për ne, të cilin e zhvillojmë me kryqin e kuq, që mendoj se mund bëje revolucion. Do ta testojmë shkup, e mandej mund ta zhvillojmë edhe në qytetet tjera. Për herë të parë, pregadisim ligj për paramedici. Këto janë njerëz të cilët aftësohen për të dhënë ndihmën e shpejtë, nuk janë mjek. Zakonisht janë personeli mesëm mjekësor, të cilët punojnë në teren, të cilët ku do të angazhojnë edhe disa vetura të kryqit të kuqit. Ata kanë si farë njëllë projektin e tyne si susta e kuqem duket. Ashtu i bje diçka? Ashtu i bje, po. Edhe çdo rast që është urgjent, këto e prevenojnë edhe e zvoglojnë nevojën për të erdhë çdo kundi kryqikun, ndihma e shpejt. Se shpesh në shumë vende, shkon ndihma e shpejt dhe ka nevojë vetëm për të matë shtypja, ose për të konstatu diçka që mund të bëje një paramedici. Një njeri që është i edukum 3 muaj dhe 6 muaj, i cili mund të avlerësoje pasqyrën klinike të pacientit, a ka nevoj mjeku të vinë aty, apo mund shkojë dikundi tjetër. Në qoftë se arrim edhe këtë projekt të realizojmë 6 muajorin e parë, unë do të isha shumë i lumtur, do e kishim testu spari në Shkup, sepse kemi resurse njerëzore më të mëdha, dhe në qoftë se kjo funksionon mirë në Shkup, unë mendoj atëherë do të na duhet që ta realizojmë në gjithë territorin aty ku kemi kapacitetet dhe resurse njerëzore. Termini problem. Si do e zgjidhni? Edhe një çështje tjetër që ka të bëjë domethënë me listën pozitive. Ju lajmëruat e dim fillim thatë që e keni zgjeruar për 10 ilaçe. Do të përfundoj këtu. 9 ilaçe treja. Se vdi, se e shoh se kjo mundohet të minimizohet 9 ilaçe kur gjë. Unë duhet ta tregoj për opinionin. 15 vite, prej 2009, lista pozitive as pak nuk është zgjeruar. Është paralajmëruar, por ja, nuk është pak. As një ilaç, ama kanë thënë plot ministrë, e zgjerojmë, i vendosim do ilaçe. As një ilaç, vetëm 2014 një ilaç e kanë vendosë. Prej 2009, deri 2024... Si kafta ishte më duke të mësë përmend një ilaçeve. Jo, se përmend ilaçeve, veç një ilaç 2014 e kanë vendosë. Edhe tash për 100 ditë ne i vendosim 9 ilaçe që përdoren shumë shpesh, antiagregans për hollimin e gjakut, antilipemik për yndyrat, kundër yndyrë, antihipertenziv, ilaçe për demencë, ilaçe për depresion, ilaçe të cilët më shpesh, imagjinoni, për 2 muaj, falni, për 3 muaj, fondi shëndetësisë harxhon plus 2 milion euro. Domethënë qytetarët kursin 2 milion euro për këto 9 ilaç. E kemi thy akullin, se 15 vjet nuk kanë venduas një ilaç. Ne kemi vendosë 9 ilaç. Dhe paralajmërojmë në fillim të vitit të zgjerojmë edhe me disa ilaç. Për cilat smundje keni? Diçka risin këtë drejtim? Nuk e them dot, pasi që pres prej komisionit, ti vlerëson, janë komision profesionistësh. Leta vlerësojnë cilat ilaçe më shumë ti kanë nevojë qytetarët. Mos jetë objektive se unë mendoj kështu. Ato na i nxjerrin 5-6 ilaçe, ne i shohim mundësitë tona financiare dhe i themi 3 ose 4 mund t'i kalojmë, këto tjera të smundemi e lëmë pas 6 muajsh. Por ju garantoj se tash do të mundohemi spaku 1-2 herë në vit të kemi plotësim të listës pozitive, që është revolucion. E tash 15 vjetë se kam bë, specializantët 10 vite se kam bë, punësime 1200, 10 vite s'kam bë. Garazhat me kate, 10 vite s'është bë. A është premë? Regull, ndalimi në atë që ju do bëni, se ne dim krej qëfar është bëqësë. E bëm, pozitive e bëm. Sot në qëfë se shkoni në farmaci, këto në të ilaqe i merë. Po nëse shkojmë të shtu në ndjelen, minister, respekte, ne duhet gjitha ilaqe privat i paguem. Qëfar do bëni tani ju? Ja, merni një... Tani, më pyëtët për terminin ti. Po, edhe për terminin ti. Termini im është një aplikacion, një program. Mos harojmë për fundjavë, pse i paguajmë privat? Për program, kushtojnë ato. Jo, s'duhet t'i paguajmë. Vetëm në qoftë se shkojnë në farmaci private, nuk duhet t'i paguajmë. Nuk ipen receptet, mjeku familjar s'funksionon me receptet private. Ne për momentin e kemi terminin tim i cili ka qenë lider për sistem informativ hospital, për rajonin. Por, si çdo
mjetë që përdoret në informatik vjetërsohet. Dhe tash është e amortizume afati i ka te i kalu dhe na duhet aplikacion i ri. Por duhet ta bëjmë një strategji si shtet, mos gabojmë. Unë insistoj se spitalet private kanë sistemin e vet. Spitalet shtetore të vetin, farmacit të vetin, fondi shëndetësis të vetin. Çfarë është intenca jonë? Intenca jonë komplet këto të integrojmë me një sistem të integruar informativ, digitalizim. Do me thënë, recepta, letra, udhëzime, mos ketë pacienti. Ta bëjmë një sistem shëndetësor pa letër. Ju do më pytni kur e boni këtë. Nuk mund bëhet me njerë. Njerë na duhet ti mbledh se jam paraqit shumë kompani. Kur e kam thënë digitalizimin, 15 kompani kanë ardhur te unë duke afruar shërbimet më të mira informative. Kur i dëgjon çdo njërin prej atyre të bindin se ato e kanë atë ofertën më të mirë. Dhe, po. Unë çfarë dua? Unë dua të kemi proces transparent. Ti thirin me një punëtori 2 ditë. Të gjithë kompanitë IT që janë në Maqedoni apo jashtë vendit. Urdhnoni të bashkëbisedojmë me ekspertët tonë, me drejtorin e IT-s që i kemi, terminit tim në ministri. Të ju themi, urdhnoni për një strategji për 2 ditë na dilni me një dokument çfarë i duhet Maqedonisë për 10-20 vitet e ardhshme në drejtim të digitalizimit. Çarkullimi i pacientëve jemi krejt fare 4 minuta, domethënë i kemi të rezervuara për emisionin e sontëm. Termini im, doktor. A ju ka shku ndonjëherë mend spaku në ato klinika ku keni mjek, ku keni hapësirë, siguroni një ordinancë, domethënë, ku pacientët me udhëzim prioritar, domethënë mund të hyjnë aty sepse këto udhëzimet me prioritet po bëjnë problem në vete, mund ndodhë, domethënë vinë nga Struga, nga Ohri, nga Kërçova, pa marrë parasysh nga ku, edhe kthehen pacientët sepse çdo mjek ka, domethënë terminet e caktura. Shpesher dikush janë u lën terminin ose nuk mbrin ko, po ndonjëherë edhe vetë mjeku nuk mund mbrin ti kontrolloj dhe me të vërtet po është problem. Regionalizimi është zgjidhja. Do më thënë, çdo pacient prej zonës Pologut, patjetër të kalon në spitalin klinik Tetovës. Spitali klinik Tetovës, në qofë se e lejon, pacienti mund të vijë në Shkup. Kjo patjetër të aktivizohet kjo mënyrë. Jemi duke investu në Tetovë në Shtip, në Manastir dhe në Strug dhe në Ohër, që të mundësojmë këtyre spitaleve që t'japin shërbime sa më shumë. Me të vetë minë qëllim që rastet vetëm më të rënda dhe më të komplikuara të vinë në klinike universitare. Po këtë pa tjetër të bëjmë me një mënyrë edhe të dënimit dhe shpërblimit. Së mund e ndryshë. Në qofë se Tetova nuk mund të trajton. Parat që duhet t'i merë spitali kliniki Tetovës do të dedikohen në të qëtatori, në nën teres, në qendrën klinike në Shkup. Kështu që neve na duhet të parapregaditemi, ta shohim mesatarin e punës së mjekëve. Do me thënë, do të kemi mesatare, sepse do të mundësojmë, edhe ka mundësi tash, për pas punë shtes mjeku. Apo, kemi mundësu që mjekët të munden të punojnë mbas dite. Vetëm në klinikë, ku janë të punësu. Po, se ndo njëherë të thonë se edhe keq përdorat ata që punojnë në ato klinika private, po, se pacientët nga klinika tona, po i dërgojnë privat? Po, ama privat zdë munden. Ta është dë munden vetëm në klinik në bazë dite. Në bazë orës 4 mund të kontrollojnë pacient, mund të operojnë pacient. Por si kush dë mund të punon? Ajë që dhe ta ketë normën e plotësume. Pa normë të plotësume, ajë mjek nuk do të mund të punon plotësisht, punë plotësuse. Kështu që na duen, po këto gjëra që i them, këto janë ideja që i bisedojmë mes nesh, s'mundemi të implementojmë për 3-4 muaj, është e pamundshëm. Gjithë këto hapa që i tham, që i bashkëbiseduam së bashku, janë në drejtim për të përmirësu pak. Pak, ne do të mundohemi me gjithë mundësit tona të japim kontributin ton për sistemin shëndetësor ku takoj, prej ku vi dhe ku do të kthehem së shpejti, që të përmirësoj dhe të jap një kontribut timin bashkë me ekipin ton, ti përmirësojmë kushtet për mjekët, për personelin mjekësor, po mbi të gjitha dhe para se gjitha është për pacientët. Po, vaksinat kundër gripit filluan, do me thënë, jo vetëm që u siguruan me numër të caktuar,
por edhe filluan, dhe me thanë, të gjithë të interesuarit i marin ato. Krejt për fund, ministër, neve në ngelen edhe shumë çështje tjera, si që është për shembull trajtimi dhe shërimi, ose pse jo edhe diagnostikimi shumë pacienteve jashtë vendit, edhe këtu tash është problem në vete, dhe me thanë. Përmenda edhe pares për gjatë fundjave, ju thatë barnatoret private, jo, dhe me thanë, edhe nëse shkojmë, dhe me thanë. Të gjitha barnatoret që kanë... Në fundjavë nuk realizohen... Të gjithë barnatoret, në Shkup ka një barnatore, ose dy që janë kujdestare, në qoftë se shkoni aty që kanë marrëveshje me fondin, ilaçet i merrni pa pagesë. Në qoftë se shkoni në barnatore të cilët janë privat, nuk kanë marrëveshje me fondit, normalisht aty ju duhet receta, po receta nuk refundohet prej fondit shëndetësisë. Është problemi se nuk refundohen. Po, krejt për fund, një mesazh qoftë në adresë të mjekëve, qoftë në adresë të qytetarëve, për atë se çfarë mund të presim, ose thënë më sakt, si i thosh, unë thash, i siguroni pacientët se me të vërtet mund të trajtohemi dhe i kemi kushtet ekipi jon kemi marrë, e mira për të punuar, se... Ekipi jon në Ministrinë e Shëndetësisë kemi marrë me shumë motivim dhe entuziazm punën e përmirësimit të kushteve në sistemin shëndetësor. E them para se gjithash dhe mbi të gjitha për të përmirësuar cilësin e shërbimit shëndetësor për pacientët, por duke mundësuar edhe kushte më të mira për punë, për kolegët tonë, edhe mjek, po edhe personeli tjetër mjekësor. Ne do të japim maksimumin tonë, e thash, në qofë se japim një kontribut të vogël në përmirësimin, jo në përketësimin, do të isha njeriu më i lumtur si profesionist, si mjek, si njeri që vjen prej esnafit shëndetësor. Po. Ministri, ishte kënaqësi që kemi në Provita, drejt për drejt, shpresoj se gjitha këto të them informacione, se mos them premtime, se gjatë gjithë kohës po thoni nuk premtoj, do i realizoni ashtu siç i thatë sonte në këtë studio, në fund vit pas fund vitit, sigurisht do i kemi sërish me risit eventuale edhe cilat projekte i keni realizuar, apo jo, jo tani, diri se jeni ministri. Disa, po, disa prej këtyre veç janë realizu, tjerat besoj se kur vi herën e ardhshme mbas vitit 3, i tregojmë edhe këto tjerat që tham, besojmë se deri vetin e ri realizojmë. Edhe njëherë, faleminderit. Faleminderit për mundësinë. Ndërko, normal se falendrimet shkojnë edhe në adresë të ju e në shikues të ndëruar, për son të kaq, ne shifemi të ënën e ardhshme. E, të ënën e ardhshme, e di se emisioni do i dedikohet takimit të radhës profesional të shoqatës së mjekëve shqiptarë të Maqedonisë, i cili si vjet si zakonisht mbahet sërish në Sruk. Por, se çfarë do sjellim të ënën, qoftë nga tereni apo drejt për drejt, do të ngelet të qëndroni me emisionin Provita për të parë se çfarë krejt ka ndodhur në Sruk. Deri atëherë, shikues të ndëruar, mirëmbëjtje.